100 vjet histori, 100 vjet luftra, dhun, politik, 100 vjet betej për të ndërtuar një shtet. Të shtunën, emisioni Randevu i dedikohet rrugtimit 100 vjeçar të Kosovës në për histori, nga shpallja e pavarësisë së Shqipërisë deri tek shpallja e pavarësisë së Kosovës. Në studio i ftuar historiani Jusuf Buxhovi. Gjatë bisedës, shfaqet edhe dokumentari Shtigjeve të pavarësisë, i cili flet për kontributin e intelektualve për pavarësinë e Kosovës. Të shtunën, në orën 16:10, në emisionin Randevu me gazetarin Korab Lecaj.